deri në 6 muaj. Kushtetuta e Republikës së Kosovës specifikon këtë çështje, që thot posti i presidentit me ushtrues të detyrës nuk mund të mbahet mbi 6 muaj. Dhe që ky afat fillon të thotë të rrjedh që nga dota 5. Po çfarë ndodh nëse edhe pas 6 muajsh nuk kemi zgjidhje president? Kalojmë procesin. Atër definitivisht se kalojmë në një vakum kushtetues dhe institucional që është fatkeqësi. Gzim, ndjes se të pyes, sepse me gjithë gjëra që po shohim në Kosovë këtë periudhë, duhet mendu edhe kjo, edhe ky skenar duhet mendu. Mos duket i largët. Për shkak se ta zëm për shembull veçanërisht ai skenari i tretë që përmenda, që potencialisht nuk i jep të drejtë dekretit të presidentit, dhe thotë ta zëm për shembull hipotetikisht i merr 2 muaj afat çështja e vendosjes në gjykatë kushtetuese potencialisht, sepse nuk po e di sa mund të merr vakt vendosja në gjykatën kushtetuese, i kemi 2 muaj, më pastaj edhe 2 muaj të tjerë për të pritur 60 ditë që në Kuvendin e Republikës së Kosovës bëjnë 4 muaj. Edhe 45 ditë të tjera bëjnë 5 muaj e gjys dhe mbajtja e zgjedhjeve, certifikimi e kalon edhe këtë afat. Edhe konstituimi i kuvendit, po, absolut po, dhe është edhe konstituimi i kuvendit dhe gjitha këto aspekte, do thotë në gjithë këtë situatë që po e them, kjo mënyrë e sjelljes nga ana e partive politike, por veçanërisht nga partia e parë, cila po i fiton zgjedhjet, si ato të 9 shkurtit, si ato të 28 dhjetorit, janë duke e thelluar konsiderueshëm krizën institucionale në Republikën e Kosovës dhe që gjitha këto çështje do thotë kanë kosto për jetën institucionale në Kosovë dhe kanë kosto edhe për qytetarët. Nuk duhet harruar faktin se për shkak të kësaj krize institucionale tani më janë bllokuar së funksionuari disa prej institucioneve të pavarura, një numër i madh i tyre funksionojnë në përbërje jo të plot dhe është rreziku që edhe institucionet të tjera të vazhdojnë të bllokohen për shkak të kësaj situate. Dhe definitivisht kosto është shumë e lartë dhe është tërësisht e panevojshme, do thotë që të kemi veprime të tilla, mirë po që fatkeqësisht qytetarët po i shohin këto. Gzim, padyshim mbetet për të parë gjithë ajo çfarë do ndodh, por si e sheh vetëvendosjen tashmë. Pra domethënë, si e sheh do ndryshojë diskursi Albin Kurtit ndaj Vjosa Osmanit edhe më shumë ndaj asaj, se duket sikur tashmë me Vjosa Osmanin e ka. Nuk e di ndoshta saktësisht për këtë çështje, ndoshta nuk mund të flas me kompetencë. Padyshim një analizë flas, por duke njohur Albin Kurtin. Por ajo çfarë është shumë e rëndësishme tash unë e kuptoj edhe aspektin e dinamikës të politikës ditore, se si duhet se si partitë politike veprojnë në kuadër të cikleve të ndryshme zgjedhore, mirë po që janë disa çështje me të cilat edhe nuk mund të bëhet politike, kemi vazhdimisht, nuk mund të bëhen kalkulime të ndryshme politike me jetën institucionale, nuk mund të mbeten do të thotë me vite institucionet e pakonsoliduara për shkak të përllogaritjeve politike dhe mosarritjes së dakordancës politike. Do thotë ne kemi një sistem proporcional kushtetues që në një farë forme edhe e obligon konsensusin përkundër faktit dhe ta shepon përkundër faktit që e po lëvizja vendosje ka fituar 51%, prapë i nevojitet një dakordim me partitë e tjera për kitazim me postin e presidentit. Dhe që këtë nuk e ka bërë, përkundër se ka posur një numër të madh të deputetëve në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Për këtë arsye, definitivisht se duhet të ndryshoj edhe stili i politik bërjes, duhet që të garohet me program, duhet që të garohet me zgjidhje për qytetarët e tjerë, mirë po jo do thotë që të ulet edhe pritshmëria e qytetarëve vetëm në nivel të funksionimit të institucioneve të Republikës së Kosovës. Gzim, edhe pyetja e fundit tashmë, se në fakt e kemi diskutuar edhe post zgjedhjeve, këtë bisedë kemi bërë pas 28 dhjetorit, ta kam bërë këtë pyetje, po ta bëj prapë tashmë. Opozitës, a i leverdisin këto zgjedhjet parakoshme në kushtet ku është? Besoj e mban mend të diskursi kemi bërë atëherë. Definitivisht se po.
unë kam dëshirë kur jam pjesë e misionit tënd, mirë po se do t'jemi edhe për tema Jo, edhe patjetër. Po s'po na lini kohë Maksim, s'po na lini kohë për fol për gjërat më për drejtësinë, sepse padyshim do të fol pak edhe për drejtësinë, sistemi i drejtësisë në Kosovë, që ka shumë probleme, po s'po na lini kohë vallai me këtë zgjedhje. Definitivisht së po. Shisha, për te aspektit tash ndoshta është kriju edhe një farë klisheje që për te aspektit të interesave partijake janë të rëndësishme interesat shtetërore. Po, e kemi dëgjuar këtë klishe, Gzim, dhe nuk e besojmë. As unë, as ti të paktën nuk e besojmë. Do të që partitë politike vënë interesin kombëtar të parin. Fatkeqësisht, klasa politike do të thotë veçanërisht partia e PAL, e cila ka fituar PAL zgjedhje, ka fituar mbi 51% në zgjedhjet e fundit, nuk e ka reflektuar këtë. Dhe tash kjo është një fatkeqësi, do të thotë që vetë qytetarët e Republikës së Kosovës e ndjejnë si në jetën e tyre, si në kuptimin e jetës institucionale, funksionimit kushtetues dhe demokratik të institucioneve e shumë fusha të tjera. Për këtë arsye do të thotë mendoj se duhet që të ndryshoj edhe kuptimi i politik bërjes në Kosovë në atë mënyrë që po të garohet me programe, po të thuhet se unë jam më i mirë se kundër kandidati im, mirë po jo që kjo loja dhe kjo levërdisja në kuptim të politikave ditore të bëhet në dëm të funksionimit të institucioneve, për shkak se në fund të fundit janë në numër i ligjeve që presin, janë në numër i reformave që presin, qytetarët presin në reforma, presin në funda të ndryshme rregullim të jetës së tyre dhe që ne e shohim se kjo nuk ndodh për shkak të pazotësisë për të formuar institucionet e Republikës së Kosovës. Dhe në fund të fundit do thotë për interesit partijak barën çdo ditë është duke abortur qytetari i Republikës së Kosovës për shkak të kësaj papërgjegjësie të partive politike që në rastin konkret definitivisht se papërgjegjësinë më të madhe e mban partia fituese. Okej. Gzim, shumë faleminderit. Gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ty dhe siç e the edhe vetë, do duhet flasim për të tjera probleme, të tjera halle që ka Kosova, sistemi i drejtësisë, shumë probleme të tjera, por kur të vendosni ju që të na lini, kur na lini ju për të folur për këto tema, ne gati jemi. Jo ju, flas politika Kosovës. Faleminderit. Përshëndes. Turoj fundjavë mbar. Okej, kalojmë në një ndërprerje shkurtër publicitare, rikthehemi sërish.